sa libërisha hum kontrolli mbën komentin e pazakont që po thyen rjetin. Pas një viti mbizotruar me akuza dhe deklaratat forta, politika shqiptare është ulur për të uruar vitin 2021. Krah bashkëshortes së tij Lirie me gota në duar ish kryeministri Sali Berisha ka uruar shëndet dhe plot gëzim, por ajo që i ka befasuar ndjekësit në rrjetin e tij social ishte komenti pazakont që shfaqet në postim. Po, faqa me emrin Sali Berisha uron sërish veten. Ky gabim nuk u ka shpëtuar syrit të ndjekësve të cilët i shkruajtën. Sali Berisha, ju tani po uroni doktorin, do me thënë veten tuaj, se s'po kuptoj mazgjë. Më duket, administratorët e Facebook, akoma si pas ka dal pia, shkruajnë komentuesit.